Për shëndetje, jemi bashkëtu me edicionin më të ri informativ. Agjencia për informim dhe privatësi ka njoftuar se ka pranuar shqetësime nga përdorues të shumt nga aplikacionet të Viber për thirrje telefonike nga numra të panjohur, se çfarë rreziki ka nga këto thirrje të huaja dhe si duhet të veprojnë qytetarët. Do të lidhemi drejt për drejt me Arbian Arif, inspektor në Agjencinë për informim dhe privatësi. I nderuam, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit për kohën, na njoftoj çfarë shqetësime kanë ardhur për përdoruesit e Viberit dhe nga ku janë këto thirrje? Po, kohët e fundit Agjencia për Informim dhe Privatësi ka pranuar disa shqetësime të qytetarëve, ku kanë deklaruar se janë duke pranuar thirrje të cilët bëhen prej Republikës Shqipërisë, pra prej Shqipërisë. Dhe me këtë rast ne kemi analizuar çështjen dhe kemi parë që janë disa thirrje të cilët shqetësojnë qytetarët tonë, por që kemi parë që në këtë rast nuk kemi ndonjë informacion se janë keq përdorur dhënat personale të qytetarëve tonë, po kanë pranuar vetëm disa thirrje shqetësuese. Për këtë qëllim ne kemi parë të arsyeshme që të dalim me një komunikat apo me një instruksion se si të veprojnë në këto raste. Ligji për mbrojtje të dhënave personale, i cili është në Republikën e Kosovës, është në fuqi, është në harmoni të plot me GDPR, në rregulloren e përgjithshme evropiane për mbrojtjen e dhënave personale. Dhe në këtë rast ne i këshillojmë të gjithë qytetarët që në rastin të cilët ata instalojnë apo pranojnë të instalojnë këtë aplikacion, ky aplikacion ka kushtet dhe politikat e veta të privatësisë, të cilët ne vetë i pranojmë. Në këtë rast, Viberi ka dhënë disa instruksione se si të veprojmë këto raste. Pra kur marrim telefonatat të padëshiruara. Cili është rreziku nga këto thirrje? A ka ndonjë rrezik të paraqitur deri tani? Deri më tani nuk kemi ndonjë rrezik të paraqitur që ka dëshmuar ndonjë kush që janë vjedhur dhëna personale apo ndonjë dhënë e tjetër, por ne i kemi parapri të cilët qytetarve për me i marë disa masa të cilët vetë Viberi i ka dhënë për të parandaluar këto. Për shkak se këto thirrje nuk bëhen prej personave fizik, po këto thirrje ne i kemi pa që bëhen prej telefonatave robotike apo robokalls, si i quajnë ata, dhe në këto raste vetë Viberi ka dhënë instruksion se si duhet veprohet. Pra, vetë Viberi ka mundësine aktivizimit apo që aktivizimit të ID-s apo identitetit të atyve që thirrin, edhe nëse ne nuk e kemi në listën e tonë të kontakteve, vetë aplikacioni Viber jep të dhënat se kush është duke thirrur. Në moment që ne e shohim që një telefonat është duke i ardhur nga një person i padëshiruar, ne jemi të obliguar të bëjmë raportimin atij numri. Ky raportim i ndihmon edhe aplikacionit që disa numra të cilët i shqetësojnë qytetarët të i fut në listën e zezë të tyre dhe të i kontrolloj. Ka raste që Viberi blokon ato numrat të cilat shqetësojnë qytetarët pa ndonjë arsye. Pra kjo quhet një farë mashtrimi të cilat ndodhë përmes thirrjeve spam që i quajmë ne, dhe në këto raste ata ka dhënë instruksionet e qarta se si duhet dhe provet. E qartë. Zotëri Arifi, faleminderit shumë për këtë shpjegim të qartë, sigurisht duhet të kërkohet edhe kujdes nga qytetarët.